Shoqata e të përndikurve politik në Shkodër ka shprehur hapur zhgënjimin ndaj qeverisjes së Partisë Demokratike dhe kryeministrit Berisha për mos realizimin e premtimit për dhënien e dhënë shpërblimeve ndaj të përndikurve politik. Ka qenë kryetari i kësaj shoqate Zenel Drangu, i cili në intervistë për Ora News ka vuar një fakt të tillë, duke deklaruar se Berisha e përdori për qëllime elektorale. Shumë të shkënjim dhe tepër të shkënjim. Na faktikisht i sjellëm besnik Partisë Demokratike dhe kryeministit Sali Berisha. Pra domethënë e kam fjalën për përndjekur politik dhe për pronar, pra votuam 100%. Dhe tash në këtë votime Sali Berisha më kanë votuar. Nga ana tjetër, i pyetur për premtimet e dhëna nga qeveria Rama për rritjen e çmimit për ditët e burgut dhe dëm shpërblimin e të gjithë të përndjekurve, Drangu është shprehur se ka besim që një premtim i tillë realizohet nga qeveria Rama. Shpresoj që të zbatojnë ligjin në lidhje me dëm shpërblimin e përndjekur politik. Premtu po shumë dhe shpresojmë që të bëjnë edhe premtimet. Ishte përndjekurit politik në Shkodër kanë qenë mbështesit kryesor të Partisë Demokratike që nga vitin 1990, duke qenë për kraj jo vetëm në vitet e qeverisjes, por dhe gjatë periudhës në opozitë. Por duke se tashmë PD e Shkodrës humbi dhe një aleat, i cili është gënjur nga qeverisja 8-vjeçare demokratëve.